këtu në Glam Radio dhe në Koha Vizione po presim informatat e juaja dhe rreth komunikacionit për pjesë të ngarkuara, po pres edhe telefonatat e juaja. Për ndryshe po du mi rikujtu edhe njerë juve që jeni në përvetura se Petrol Company në Çaklavis në të dy anët e rrugës, euro dizelën e ka 1.18, benzinën 1.21 dhe aplikohet VIP card. Në Facebook mundri me marr atë linkun për me u bë pjesë e komunitetit në Viber dhe me pa ofertat që i keni edhe në Be Happy Petrol Company. Alo, telefon Viber. Përshëndetje. Përshëndetje, kush na përshëndet? Kadriu. Kadri, nga na telefonon? Për momentin jam prej Kosovës, Prishtinës. Por jeton? Jetoj në Suedi. Në Suedi. Okej. Po tash shpejti me shku atje. Po më vjen shumë mirë se po mujna me bo muhabet për dy vende tash. Kadri. Po. Kadri tregon sa i përkrah mas pari produktet vendore kur je në Kosovë. Ato i përkrah shumë, edhe i urrej këta që blenë prej shkive sidomos, Serbis, duhet me i bojkotu njerëzit, nuk ka lidhje qa bon qeveria, e shëna, si shëna, këta na duhet me i bojkotu ato gjithqysh. Shkojnë Ferizaj, blejsa në pej Prishtinë, shtu Ferizaj, shkojnë marketin 1, marketin 2, atina Selimonit edhe i blej atisa. Këtu nuk duhet me blej kurxho për tyne. Duhet me përkrah produktet vendore në përgjithësi, se kur po flasim për produkte vendore, unë s'po flas Kadri veç për ushqimore. Jam të e thonë që sa herë. Po flas edhe për produkte tjera, se ka edhe produkte tjera që prodhohen në Kosovë dhe janë shumë cilësore. Nëse të bjen me renovu një shtëpi, ama para shkon e blin, e marrën çabodiune. S'po di dritaret, te dikush që është prodhim vendor, domethënë, apo veç në Kosovë. A ka mjeshtër të mirë te na? Ka. A ka dritaret mira te na? Ka dhe dritaret mira, ka dhe mjesht mirë, po ka dhe shqia, po gjithkon ka. Po tash, ka, kuptohet ajo se me qenë bash. Po mësohem ka dal. E kur ti atje, a ka vend ku mundesh me ble produkte vendore, produktet Kosovës? Po, ka. Ka dhe atje dyqana, po? Shumë bilivana, po. Edhe a mundosh edhe atje? Ka speca, edhe atje blem shumë, edhe ajvar, edhe se në këso speca të shi, ka me shisha me plot. S'po na shtin më miquse për para i qeshin, po. Tash s'po na lajnë miqu, tash kreti keni bo atje, po. E tash po vinë ty me lëshëm në kombled atje, edhe këtu, edhe gjithëherë blej ato, po këtu problemi më shumë të është të komunikacioni, pak përpara të stacioni autobusa, 40 minuta dejte oni dili. Lexoni libra, keni çka ka thonë kryetari, tha merr, ne lexoni naj libra, dilni pikëre. Nëse faleminderit se na po flasëm për këtë temën e produkteve vendore, e të njëjtën kohë ne informoj këta që janë për komunikacion. Faleminderit Kadri që më ke thirr. Gjithsesi këtu vendore duhet përdorur, gjithsesi. Shumë faleminderit. Të përshëndes shumë, kalofsh mirë Knaqo. Po, sa i përket komunikacionit, ju mundri me vazhdu me na dërgu foto, e unë me foto ju tregoj se ku janë pjesët e ngarkuara në këto momente. Në 049-978-978 ju mundri me i dërgu informatat sa i përket komunikacionit. Për ndryshe, Rubini është në qendër Prishtinës, në Albi Madhe dhe në Ferizaj, për juve që doni me ble aksesor shumë mirë të punume, po edhe me pundore, te Rubini në qendër Prishtinës, në Albi Madhe ose në Ferizaj, janë të onazat mrekullueshme për juve që po keni me aboni dhurat dikujna. Alo, përshëndetje Viber. Përshëndetje. Kush na përshëndet? Mali prej Gilanit. Mal, si kalon? Mirë, faleminderit jo. Mirë, faleminderit Mali, edhe unë shumë mirë. Mal, tregom, a i përdor produktet vendore ti? Po, produktet vendore vazhdimisht në shtëpinë tonë, vetë produkte vendore i Kosovës. Për ndryshe, kur nuk kena produkte vendore në shtëpi, ndodh bojnë apotel në shpedhla. Do më thonë, pse s'ma ke ble, bravo bre. Produktin e shtëpisë. Po dhe mos, bëma të venit. Bojnë apotel, për si të punën e produkte, në shpetë tonë është i rregull produkti vendori Kosovës. Po më janë shumë mirë Mal. Gjithashtu. Edhe po më janë mirë, se pas ke edhe... Ma e mirë kjo po jo, na kena vendosë produkte vendore, edhe s'ka. Ta një e fshat mirë në normal. Faleminderit që më ke thirr. Tom, kalofsh mirë. Pa s'ka. E kena lon shpe, senet, do më thonë, vendore. Dikun tjetër, bëni çka doni. Alo, përshëndetje. Do është me bo një pyetje, po jo, se po prek shash gjan. Alo, përshëndetje. Ku je shok jam? Që valla shumë të gjyshje. A e mirë? Shumë mirë te, zët dhe të zgape. Po
Po më vjen shumë mirë. Ma mirë s'ka se qysh. A i përdor ti produktet vendore, se kum një që jo? Valloj Arsem, bile po të kalcej drejt, bile së të më dhomin, bile mi avëshu synin atë në veç që janë produktet tona. Atje të ti ku je në Gjermani? Është valloj, është një 20 km Arsem, vesh të rrejnë, jem kon 1-2 herë, po pak ko produktet tona, së gjoke dhe si sene, është i vogël një shqitore, shumë e vogël, po furra jenë qelë do furrat Kosovës, shkoj marrë aty një 5 km e kemi, shkoj ndërku ka njëherë marrë, po bok përdori shumë pak, po ka njëherë shkoj marrë Gjevrek. A është mirë mi përkro, se, a pishe, ka dalë, që tash ka fundi më dëllë, a është mirë mi përkro edhe ata shqiptarë që kam biznese atje me i përkro ju, me u përkro me zveti? Qysh nuk ka mirë, po ma mirë se s'ka, ma mirë s'ka se... Sa dhe kjo na bën mirë neve këtu, po? Po të kalzej drejt, Arsim t'i shakon në i far biznismeni. Din Kosovë që se sukur këto që janë shqitoret e mëllaj, mu më kishon morë, me shku me morë mollën e Sërbis. Morë më kishon për i vetë vetit. Po ata i pofsha me qatë ftyrë që i morë në mollën e Sërbijës. Nëse, po më interesën kështu më përgjithësi, se nuk ka krejtësanët, nuk janë këtu të Sërbis, ka prej krejt botës që vinë dhe ka produkte shumë mira, dorën zamër. Po du me thonë, në Gjermani nëse ti e din që një biznesmen mundet me ta kry një punë dhe është shqiptar, ta zonë po du me lysh shpinë, e di që Ameti është e ka firmën e vetë, është shqiptar, ama para e marrin Ametin, a e marrin qa po diune, kanë? Ja, vëlla, i marr shqiptar, bile këshyri, bile ku ka gjithë herë, po për fat keq, se bile lipi mas shumëti, por me regullu kerrin, por nuk kemi këto, janë do shqiptar ta këto, beso shkejt e ta, nuk shkojnë nga rasht, ja guma, ja që se koshnica që i nërëjnë, shkejt e ta i nërëjnë. Kur nuk shkojnë nga rasht. Që kjo është do me thonë me i përkra, do me thonë një tjetër, me i përkra krejt produktet, për dyshe, më ka orë një mesazh, po zëqer po shpesoj edhe në siti. Ata punojnë kështu edhe në zezë, me thonë... Ja, që ashtu së më bëllqen, ja, që si mos më kallë, tha. Po shkaj ati në japë, se ma mirë, thamë, hajtë më të burë në ti merë kësë sajtë, po shka, pa i njahit, ta. S'du me promu qëta. Faleminderit që më ke thirë. Bile ko, bile pejmi e di shumë, bile kam qef me pos, po halo ma shumë, po që e për fatë ke. Qaq. Faleminderit që më ke thirë, po përshëndes shumë, po të përkraj shumë. Asi më përshëndes shumë, se shumë rjeti kesh për ti, shumë. Për një mea? Pse, mëre? Okej, që thash ka me këshyrë me ndrej, se u dash më a thonë fillim, nëse ka qenë më thonë, po nashta veç Ameti e patë këtë problem, se dërish thash se patëm problemin. Është telefonata e fundit për ditën e sotme, saj përket pjesës parë të emisionit, pjesën e dytë mesazhet kina me letëzu. Kush na ka telefonu? Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty. Kush na ka telefonu? Gazvend Islami, në Mbirgut. Gaz, si kalon? Mirë, faleminderit. Qa u boshtu në gjithë e fundit, po mbjem me telefonu. Se dina, ta di që thoi në mbëlsina për fund. Nëjë so në kom qef të parën me angërë mbëlsinën, po, që shtu thoi? Faleminderit. Pyetje shumë rëndësishme, po, gjithë familja, gjithë mund kemi qenë, dhe më thonë, dhe kemi përkra produktet, edhe për shkak se tash ka fundi kemi në cilësi shumë të mirë të mund produkte që e krahasohen me produktet evropiane, të mund të fillu për gjëra elementare, për qumshti, djathit, specat e tjera, po thonë për produkte ushqimore, po edhe për gjëra tjera, për shembull, para një mujë kemi bërë të vlonë reparimin e shtëpisë këtu. Dy drejtari kemi marrë prej Llapashtice te Bujar Caki, që to dhe më kvaliteti shumë i mirë. I prej Kosovës atje, po? Po, Allah e prej Llapashtice i ka pru, edhe me kvalitet, dhe më thonë, me kvalitet njëjtë. A pimontojnë atje ma mirë se këtu a jo? Jo, valla, ja. Nisoj punën e njëjtë, a? Okej. Nisoj, po tash, për shembull këtë joli sa ke këtu, lidhet 15 kontrata, dëvon dikon për 15 shvija në rrëthit qytetit të Mbirgut për me ngjit dy redetare. Do më thonë, prej çato që i kanë ngjitë jo, i ka marrë edhe 15 shtëpia tjera për me ngjit dy redetare. Ju e keni bërë gjë shumë mirë. Po jenori kanë këshyrë të na kështu, po me pati me çfarë punë, me çfarë mjeshtri ka punuar, shkëlqyer. Se na kemi kompani vetë, edhe tash më bazojna e dimë edhe cilëtetin si punohet, të sistemi. Kur të merë punë ti, mos si pas ke kompani, kur të merë punë ti, se e krytëm emisionin, vishë dhe që të pytje shpejt përgjegjmo, kur të merë punë ti, a merë ma përpara punë prej një shqiptarit, a merë punë prej dikujna tjetër? Janë diskutuat, se kullin e shqipte kanë rru firma e shqiptarit, pash për bezë zotit, po e drenicës një gjallë,
domon rriti i bizneseve shqiptare këtu në Bashkëpunën e Zvetit, edhe kur ke mundësi një mundësi punën për shembull, kur ju mos më shumë për shembull e ofertojmë për shembull te klientë thonë është një kompani shumë e mirë, kështu edhe që është shqiptare që dinë mirë që ai më marr. Po, më vjen shumë mirë. Shumë keq se s'm ka thirr pak më herët me ti bollë, do pyetje se s'kam kohë, kry koha. Veç të furit të rriti i marketeve re në Gjermani, që është la fuqishmja, domthonë tash specat e Kosovës i kom pa para 3 ditë për herë të parë që i merr edhe i shet, edhe kjo është diçka shumë pozitive. Shumë faleminderit që më ke thirr. Respekt, mirë po. Kalofsh mirë. Ka pak e kenash, po duhet për me i përkra, po që kjo është mi përkra. Faleminderit se cilit prej juve që keni qenë pjesë e emisionit me përgjigjet mrekullueshme që na keni dhënë. Edhe vazhdoni shoqëroni me Koha Vizion, keni 60 minutë, ndërson Glam Radio një pres me pjesën e dytë Glam Radio.fm për juve që doni me na ndjek jashtë Kosovës, 88.6 102.0 këtu në Kosovë. Deri nesër mos harroni me bë ata që duhet me bë gjithmonë me shumë dashni.